Do vim të flasim për turizmi në vendin ton dhe të dyja anët e medaljes atë që prezentojnë institucionet dhe kampanat e alarmit që u bien një pjesë të huajve. Për më shumë do të zhvillojmë një bisedë në Skype me zotin Auron Tare, studiues dhe njëri angazhuar në fushën e turizmit dhe të trashëgimisë kulturore. Zoti Tare, përshëndetje. Përshëndetje. Ju keni shpërndar në rrjetet tuaja sociale një koment të Liam Doyle-it, i cili thot se mediet ndërkombëtare janë duke i inkurajuar shkatrimin e vijës bregdetare në Shqipëri përmes promovimit të një turizmi masiv dhe të lirë në të ashtu quajturët Maldive të Evropës. Zotitare, pse ky skepticizëm për këtë lloj turizmi? Për që në korrekt, nuk e ditë artikul që ju të cisuat, nuk e kam përshkëndaj unë, në më gjithë, nuk kam shkura vetë një artikul bjatë të quajtër Maldive të Europës, gjë që është një nonsense, më ndaj unë, është një shpige shqiptare, zakonisht se shtë shpige shqiptare, ka ato problematikat e veta. Ajo që unë shkojtë në fakt, sepse referovat një shkrimi që ishe shkuar në shkutin në kontar për eksamilin si Maldive të Evropës, dhe në fakt më thashtë që eksamili është një vënd, apo një model tipik për Shqiprin, ku nëse shikon për bal, shikon një natyru të mrekullueshme të bërë nga Zoti, dhe në qëfë se të e nga krau tjede, shikon një konglomerat të të mërshëm, një shmash gjungën betoni dhe një turizm që nuk ka asë në kategorie që mund të fusim për të përshkruar. Dhe besoj që kjo është një loj modeli i cili fatkeqësisht është inkurajuar nga shtypi ndërkombëtar që për i të vërtetës mendoj se nuk e ka vizituar të zonë. Por, në përgjithësi, vetë shqiptarët kur shkojnë në atë zonë, dhe po flasim për zonën e Xhamilive, shikojnë vetë që ka një problem shumë të madh duke filluar që nga rradhët e gjata për shkuar, që nga parkimet, që nga plazhet publike që nuk ekzistojnë më, që nga plazhet vetë që nuk janë më me rër, por janë me një përzierje gjyqësh, gulloresh, të sjella, të cilat në përgjithësi kanë probleme me lëkurën. Ujat e zeza e tjerë, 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 dhe ajo që është me rëndë, është presioni madh i lumit, ka bërë që shumë zhvillues lokal të futen brenda territorit të mbrojtur, pasuri botërore UNESCO-s, për të filluar shkatrimin zonës mbrojtur dhe zonës makjave mediterane, një nga bimësit e rralla të Europës. Në këtë kontekst, unë kam bërë pra një shkrim për të përshkruar të që pëndodhë në zonë. Zotitare, por nga viti në vit, qeveria duar të roket për numrin në rritje të turistve, me miliona që vijnë drejt Shqipëris. Si po menaxhohet ky numër në rritje i turistve në gjykimin tuaj, si nga qeveria, po ashtu edhe nga aktorët lokal? Po, duhet të them kështu, që të gjithë ministrat e turizmit, të gjithë krave politik, në fund të vitit gjithmonë dalin para kamerave dhe gjithmonë krenohen se kanë sjellë turist më shumë se para se tyre. Është një lloj procedure tashmë e njohur. Të gjithë personazhet që njohin turizmin, pra të gjithë njerëzit e fushës së turizmit, thonë që numrat nuk kanë rëndësi. E rëndësishme është produkti turistik dhe vlera që vendi nxjerr nga ky turizëm. Duhet të thënë që jo më shumë se dia, po par dje lexova një artikull në Monitor, ku thuhet që me gjithë rritjen e numrit të hyrjeve në Shqipëri, të ardhurat në vend janë pak a shumë të krahasueshme me 2019. Pra, kjo tregon që kemi një hyrje masive, turizëm masiv, të njerëzve të cilët duke lexuar apo duke parë TikTok-un brutal, mendojnë që është një vend i lirë, pra po të rreqim turizmin e lirë, jemi vend totalisht i papërgatitur për këtë lloj fluksi, dhe tashmë dhe në jugun e Shqipërisë ka dalë një batut ku thuhet se në përgjithësi italianët po kërkojnë kredi për të kthyer mbrapsht në Itali se me ato lekë që kishin ardhur nuk kthehen dot më në vendin e tyre. Zotitare, një dekadë më parë mund ta përshkruanim Xhamilin si le të themi një plazh i virgjër në Evropë. Sot përshkruhet nga mediat ndërkombëtare si xhungël betoni, por edhe nga ata qytetarë që shkojnë që ta vizitojnë atje. Është vetëm pak metër larg ose kilometër larg e themi Putrintit, një pasuri e UNESCO-s e jona që na bën krenar. Po gërmohet dhe po hyhet nëpër plazhe, po hapen plazhe të reja, po shkohet drejt Putrintit. Si e sheh këtë që është duke ndodhur?
Shiko, kjo është një fenomen që ndodhë në gjithë zonën bëzitarë, nëse po ndodhë vetëm në Ksamil. Ajo që e bërë më të rëndës, sepse po futëm në zonën e vitrinit. Para disa javësh, në qdo bojë, policia kështë në rëhyrë për të blokuar një plajë privat në zonën e Alimurës, ku është kryrja detit, brëma në liqen, ku ishte blokuar gjithë filmarja naturale e të liqeni. Dhe të tjera raste mundi për shkruaj shumë. Problemi është ky, që duke qarqer nuk ka kontrol në administrimin e teritorit. Pra, çdo vit kemi presion ndaj vizë bërtitare. Dhe kjo është një nga mësimet që është nxjerrë tashmë nga literatura e turizmit botror, që turizmi masiv shton presionin ndaj pejsazheve historike, ndaj pejsazheve natyrore, ndaj plazheve, ndaj kulturës lokale. Askush nuk flet për shembull që sot në disa qytete shqiptare kultura lokale ka ndryshuar. Para 10-15 vjetëve kishte një lloj norme të qytetarëve. Sot për shembull ti ke një fluks masiv të njerëzve të cilët dalin vetëm me breg nëpër qytet. Për disa vite ka ndryshuar dhe kultura lokale. Po ashtu duhet thënë që ekonomia lokale po zhvillohet në dy mënyra. Pra, ekonomia përvendosit, nuk mund të blejnë dot një telefik që është lehtë, dhe ekonomia për të huaj, të cilat, si thua, ju jepet një çmim mjaft i lartë për produktin, i cili duhet të ishte një produkt i rritur vendas, pra një produkt vendas duhet të ishte një çmim normal. Pra, kemi fenomene të tilla të cilat tregojnë që Shqipëria është e papërgatitur për një fluks kaq të lartë dhe mburja me shifrat është një gabim dhe unë e them këtë çdo vit sa që më pyesin në mediat, gjithmonë e them që është një gabim rendja mbas shifrave. Është shumë e rëndësishme për të rendur mbas cilësisë. Do të thënë që zhvillimi i turizmit masiv dhe të gjithë ata që e kanë inkurajuar turizëm masiv, pa gjithë reklamat që u bëhet, nuk e kuptojnë se çfarë është turizmi, sepse vendit po ikën ajo magjia, poezia e vendit dhe ka kthyer në një vend ku nuk ka më arsye për një tar të edukuar të një klasë të mesme apo të lartë për të ardhur për të shpenzuar mjaftueshëm në këtë vend. Për shembull, nga Vlora e poshtë, gjithë magjia e jugut tashmë ka humbur, nuk është më ajo karakteri i fshatrave të jugut, me ato pjesë të që vinë për dalë në karikën e dikush me të vjetër, ato peizazhe të tjera, po është bërë një si thua varrez betoni, do të thosha unë, i cili duhet të thonë që mbas disa vjetësh do t'i kthehet vendit kundër, sepse njerëzit do të fillojnë të largohen drejt destinacioneve të tjera të lira, duke lënë pra gjithë të masivitet, duke lënë poshtë siç ka mjaft shembuj në Spanjë, në Italinë e Jugut apo në vende të tjera të mesdhelt. Fundetare, por fqinjë tanë, për shembull, le të themi Greqia dhe Italia, edhe ato kanë turizëm masiv, si le të themi për zonën bregdetare, po ashtu edhe për rënojat kulturore antike që kanë. Si e përballojnë? Çfarë masash ka marrë dhe çfarë na pengon ne që të mësojmë prej tyre? Shko, vëndet e tjera ka një traditë më të hershme se ne, sigurisht, po e që gabimi jonë është që ne u futëm në lojën e turizmit të fundit dhe duhet të shmëgjerë mësime nga gabimet e fqinjive tamë. Shumë vëndet si Greqia, po Spanja, po Italia, mundohen të rekuperojnë gabimet që bënd në vitet 60, ma me turizm masiv, vetëm në Korfuz, për shumë shikoni, që autoritetet greke po mundohen që të gjithë godinat e mëdha, strukturat e mëdha, të cilat nuk mbajnë më në këmbë, po mundohen të reduktojnë tashmë dhe duke reduktuar dhe sasinë e ndërtimit, një tjetër gjë që bie në sy të fqinjit dhe zhvojtje me fanatizmin e vijës bregdetare. Te ne, vija bregdetare po shpartallohet në mënyrë të suksesshme çdo vit. Kilometra të tërë po grumohen ekskavator për të hapur plazhet e reja. Dhe dëmtimi i tillë është një dëmtim i pari parushëm sepse natyra nuk e riprodhon dot më këtë lloj peizazhi. Shërbimi tek ne nuk ka shkolla shërbimi, pra Shqipëria imagjinoj tani Sarandë, një qytet i cili nuk ka pasur një traditë të hershme të një presioni kaq të madh njerëzish, dhe pa pritur një ditë zgjohet dhe gjithë qyteti është shtruar në një hotel. Të gjithë në përgjithësi nuk kanë një minimum trajnimi për shërbim, për gjuta huaja, pra të që thuhet që fëmijët shërbejnë për lokale,
pra për taksit etj. Pra është gjitha infrastruktura e cila nuk mund të përballojë dot këtë fluks. Dhe të gjitha ata që po inkurajojnë, po bëjnë një dëm shumë të madh në të ardhmen e turistëve shqiptarë. E qartë, edhe një pyetje për ta mbyllur zotitare, cila është e mesmja e artë në gjykimin tuaj që edhe të ruajmë një turizëm cilësor, po ashtu të kemi edhe një vijë bregdetare të pastër? Çfarë do të sugjeroje? Unë mund të them diçka konkrete. Para 2 muajsh unë isha në Costa Rica. Për të parë se si Costa Rica kishte zhvilluar turizmin e saj pa prishur ambientin. Ishte një vend i cili kishte ndarë mendjen që jetonte me turizëm, një vend i varfër, me çmime të larta, me një numër jo të madh, pra një fluks jo i madh, të gjitha ndërtimet ishin nën tyll, pra ti nuk shikoje më ndërtimet të larta mbi tyllin, mbi tyllin. Një turizm i cili ishte fokusuar tek ambienti, ekologjia, vendet me peizazhe të mrekullueshme, parqe kombëtare etj. Dhe një vend i shtrenjtë, nuk ishte një vend i lirë. Ky është një model shumë i mirë që ka bërë Costa Rica, i cili ka ruajtur peizazhin e vet dhe në këtë mënyrë sjell njerëz të cilët kanë mundësi të shpenzojnë nga 70 deri në 250 euro nata për një hotel me një kusht jo më të mirë se Shqipëria, por që kishte një numër situash konstant vizitorësh, pra nuk kishte një turizm masiv dhe nuk kishte një propagandë për turizm masiv, por kishte një situash PR për turizmin i cili respektonte natyrën, respektonte vijën bregdetare, etj. Për shkakun Costa Rica nuk shikoje asnjë centimetër të gërmuar nga vija bregdetare. Nuk shikoje për shumë plazhet zaptuar. Plazhet ishin të gjitha në përgjithësi të hapura për publikun, të cilët shkonin dhe rinin në plazh. Pra, ka shumë modele të cilat ne mund të kishte marrë. Fatkeqësisht, mendoj unë, dhe të gjithë ata që njohin turizmin sinqerisht, e njohin mirë, e dinë që në përgjithësi, në punët e turizmit, vendosin njerëz të cilët nuk marrin vesh. Dhe kuptojnë se shtimi i punës është suksesi turizmit. Dhe ky është pjesa themelore e gabimit. Shikoni për shumë që apo ndodhë në Putrin, ku rritja e madhe e sasisë vizitorëve, ka filluar për dëmton, pra ka presion ndaj monumentit. Pra, po të shikoj shumë që e një ofmi Putrin, shikoj të saj, shikoj tullat televizor, gurë televizor, njerës i hytin monumente dhe një vrull i jesë dhe koshëm i pa kontroluar, pra nuk e kontrolon do. Dhe qita kjo në të ardhmen do të dëmtoj shumë, mendoj unë, imazhin e turizmit shqiptar. E qartë, zotitare, unë ju falenderoj, ju përshëndes. Falenderoj.